Faleminderit për praninë tuaj të nderuar me diume. Kam kënaqësinë të drejtohem ju dhe përmes jush të tërë opinionit në Republikën e Maqedonisë, shqiptarëve, maqedonasëve, turqëve, romëve, bosnjakëve, vllejve, që shoqëria në Maqedoni ka avancuar dhe reflektuar në drejtim të mbarë dhe në veçanti janë ndërgjegjësuar politikisht shqiptarët me mos pjesëmarrjen e tyre më 13 prill duke i thënë një jo presidentit të një anshëm, duke i thënë një jo presidentit pa marrëveshje dhe mosdalja e shqiptarëve më 13 prill demonstron një përkrahje të fort për një ide kombëtare mbi partijake se në këtë vend kërkohet ndryshimi, në këtë vend kërkohet reflektimi, se ky vend u takon të gjithë atyre që jetojnë në këto hapësira dhe është rritur besimi tek shqiptarët se në këtë vend mund të haprohet bashkarisht, mund të punohet bashkarisht dhe ne do vazhdojmë në insistimin tonë që kjo ide materializohet, që kjo ide të kapitalizohet mos tani në proceset që vijnë në të ardhmen. Ne deri në fund do të qëndrojmë për të shpjeguar, për të sqaruar jo vetëm opinionin shqiptar, por edhe opinionin Maqedonas dhe komunitetet më të vogla, se ideja nuk është për të majorizu, për të nënçmu komunitetet tjera, por është një ide që afron, një ide që reflekton tek të gjithë pozitivisht, për një të ardhme më të mirë të vëndit ton, të shtetit ton, të përbashkët. Kolë ku sakësh? Po, vëtërri të kërkët presentërskit e izbori, dali që povarate od vashët të qlenstvo, vlasën të godate za nekërë dobi e kandidatin? I za kogo? Ne nuk bëjmë politika me standarte të dyfishta. Ne politikat tona i kemi përcaktuar mbi bindje tona, mbi të mirën e përgjithshme. Ne kemi kërkuar të arrihet një marrëveshje në mes të palëve që kanë legitimitet të dy komunitetet më të mëdha. Kjo marrëveshje nuk u arrit dhe ne do vazhdojmë promovojmë idenë tonë madhore, ide që kalon kufit e një pjese, ma mirë të themit një partije, por është ide shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptarë në Republikën e Maqedonisë, dhe ne nuk do të cënojmë, asë nuk do ta lëndojmë
идеен, сепсе идеја шумашум, се са ни далје ме 27 април пър кандидатин е дют të радhës Stevo Pendaroski. Идеја është шума е форт, идеја është шума në доби të Republikës së Macedonisë. Dhe ne do vazhdojmë të iftojmë shqiptarët edhe njëherë të konfirmojnë verdiktin e tyre si që dhanë më 13 prill, por me 27 prill ato do dalin të votojnë bashkimin demokratik për integrim dhe do të abstenojnë nga fleta për kandidatin për president. Vota e jon do shkoj për bashkimin demokratik për integrim, por jo edhe për presidentin e një anshëm, për president të pa marrëveshje. Këto bisedime dhe negociata kanë mbaruar para 3 muajsh dhe tani është e pa vlerë që unë të bisedoj për oferta që kemi patur, për biseda që kemi patur, negociata që kemi patur, ato kanë zgjatur me javë të tëra. Ai do jetë president i një anshëm, do jetë president i një komuniteti, dhe nuk do jetë edhe president i zgjedhur me votën e komunitetit të dytë më të madh të shqiptarëve.